Me vlan shaba për krahapur vinvelin, dikur ish burri bora zemanit. Por, ajo që ne dim, është që Mevlani e ka shumë për zemër moderatore në bora zemanin. Por këto postim, për çfarë arsye ta ketë bërë Mevlani në instastorin e ti? Kjo, si që duket, është një kundravënje, përsa I përket storeve të vazhdueshme që publikoheshin ditën e djeshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kraborës dhe Donaldit, kurse Mevlani ka qenë ndër të vetmit që nuk e ka postuar, por përkundrazi ka postuar vinvelin që do të jetë në një lokal duke performuar muzikën e tij të mirë. Thank you.